Jeni në Radio Travel në Premium Channel dhe në Boeing 104.6. Jeni në bord me Adelinën, me Marselin, me kullun ton vërtimit dhe me muajinën. Dhe ne po ikim drejt Maltës, drejt këti destinacioni që ne ju thamë sa për zemër e kemi. Por duhet të flasim edhe me ekspertët për këtë punë, që t'i pyesim edhe pak më në detaje, sepse dim që tashmë të gjithë mund të shkoni në Maltë vetëm me VAS Tour Operator. Po për t'i marrë vesh të gjitha detajet, të gjitha ato çfarë na duhet të dim, kemi në një lidhje direkte Albert Shahinaj, drejtorin e Departamentit të Produktit në VAS Tour. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si ju kam? Mirëmëngjes Albert, ne jemi shumë mirë, ti si je? Edhe unë jam shumë mirë, u bë kopa u parë. Po pra, na mori malli. Ja, u kthyer me destinacione të reja. Dhe sa mirë. Sa mirë që jeni kthyer me destinacione të reja. Albert, si shkoi fundjava për ty? Ishe në Tiranë apo ke udhëtuar jashtë? Isha në Tiranë, në të drejtën bëra çik pazar. Ka sa mirë. Se duhet bëri çik pazar, kështu për shtëpi. Patjetër, patjetër. Tani, më thuaj pak për Maltën. Është një risi, në fakt është një risia më e re e produktit turistik si destinacion, dhe është një e re që na vjen nga VAS Tour. Çfarë mund të më thuash akoma më shumë për këtë? Në fakt, e nxorë Maltën pas shumë studimesh që kemi bërë, Ina. Kemi marrë shumë anketa, kemi pyetur shumë njerëz, nëse ja vlen apo jo. Atë e morëm si vendim ta nxjerrim, e kemi një baz tonë, le të themi. Është një baz të cilin duam ta fitojmë, edhe prandaj e kemi nxjerrë edhe për vit të ri. Sa bukur. Perfekt. Kur do të jetë mundur dhe e aksesueshme me VAS Tour paketa dhe çfarë do të përfshi? Atëherë, charter, sepse kemi lind direkt me charter, jo me transit, por direkt me charter, për rreth një orë pak deri në Malt. Do të fillojmë me datën 29 dhjetor deri me datën 3 janar. Ne kemi vendosur dhe kemi zgjedhur pikërisht këtë datë dhe këtë periudhë për shkak se Malta, siç e dini dhe juve, është shumë e vizituar. Dhe në periudha të ndryshme të vitit të gjejmë më shumë turistë sesa lokal, sesa vendas. Dhe zgjodhëm pikërisht periudhën e vitit të ri për të gjetur më shumë vendas sesa turistë. Fantastike. Maltën vetëm për vetë. Po pra, ta kemi Maltën për vetë, po edhe të njohim vendasit, ta kuptojmë pak edhe energjinë dhe atmosferën e vendit. Për sa i përket atraksioneve, Albert, çfarë do të përfshi i gjithë udhëtimi me VAS Tour? Udhëtimin me VAS Tour do të përfshi akomodimin për gjatë gjithë qëndrimit, turimin direkt dhe turin e qytetit të Valetës. Perfekte, pra do fillojnë nga Valeta i gjithë... Do fillojnë nga Valeta, nga krye qyteti, edhe eksplorimi i atraksioneve? Pa tjetër që po. Ne kemi menduar të këtilë që ta nisim nga krye qyteti. Për shkak, kjo edhe për shkak se kemi aeroportin kryesor të Maltës. Si që dhe dini, Malta përbohet nga tre ishuj, që është Gozo dhe Komino. Gozo arrijet me feri shumë kollaj për 25 minuta. Është mësë shumëti për familjar, dërsa Komino njihet për lagunën blu që ka plazhet të famshme në dokumentare që njihen në gjithë botë. Për shkak të ngjyrës së katërsisë së plazhit. Është edhe ky i preferuar nga familjarët, Albert, apo është i preferuar edhe nga grupet e të rinjve? Po thuajse nga të gjitha grupet mosha. Perfekto. Pikërisht sepse jemi mësuar tashmë që paketat e VAS Tourit janë për të gjitha moshat, përgjithsisht, dhe ju e thatë që është për çdo mosh. Po, do thoja, mund ta thuash diçka pse duhet vizituar Malta, përgjithsisht sepse ju i thatë destinacionet që mund të kemi, po pse nga çdo vend tjetër ju keni zgjedhur pikërisht Maltën? Marsel, po kërkoja në fakt pse nuk duhet vizituar Malta, dhe nuk është se gjetë diçka. Diçka, por mund të them që Malta ka mbi 300 ditë diell, kështu që është plazhet e Maltës mund të shfrytëzohen për natë edhe në dhjetor edhe në janar. Në dhjetor për shembull temperaturat variojnë 16-17 gradë, kështu që është mëse e pranueshme edhe për të natën. Fantastike, pra, ti po thua edhe pse po më falni. Jo, do të thoja që edhe pse do të ikim gjatë dimrit dhe ti po thua për pushimet e fundvitit siç është bërë plani dhe të gjitha, do kesh mundësi që ti shijosh të gjitha aktivitetet për shkak të klimës mirë apo jo? Patjetër. Edhe Malta njihet edhe për koralet e bukura, për pjesën nënujore fantastike, kështu që për ata që duan të bëjnë diving, të bëjnë zhytje, Malta është vendi perfekt gjatë dimrit. Okej. Okay, tani Albert, un kam dëgjuar një thashë them që nuk e di sa i vërtet është, po këtë ma thuaj ti. Kam dëgjuar që në Malt ka edhe një jetë dinamike, qoftë të ditës, po sidomos të natës.
Pra ata janë fansa të festave të mëdha, të festimeve deri në orët e para të mëngjesit, është e vërtet kjo? Në fakt, kjo ka pasion deri dikur si mit, por është mëse e vërtet. Ina, le të themi që Malta, edhe mund të themi që është shteti i cili nuk flet kur. Okej. Okay. Fantastike. Është tamam, shteti që nuk flet kur. Edhe ka diçka, kemi zgjedhur pikërisht ndryrimin e viteve, Ina. Mhm. Sepse është vendi ku ti shikon fishek zjarre sikur vin nga jashtë kësaj bote. Wow. Është amazing. Ti thjesht shikon qielli është i erët komplet, stori zgjidhet nga gjitha anët ka fishek zjarre. Dhe valeta mbahet për festivalin e fishek zjarre. Fantastike, një super ide për t'i kaluar festat e fund vitit. Dhe për të gjithë ata që duan ta kenë këtë paketë, Albert, është fare e thjeshtë me VAS Tour Operator për nisjen e datës 29 dhjetor, apo jo? Është, si që thash, kemi vendosur charter direkt për të shkurtuar distancën, e kjo është vetëm 1:30, 1:50 minuta. Turi nis nga ky qyteti i Maltës, dhe kemi ture ditore, ture ditën e parë, ture ditën e dytë, ture ditën e tretë, e më radhë. Nuk kemi lënë as edhe një moment, as edhe një pjesë të turit pa e mbushur me ture, me aktivitete, me animacione, me çdo gjë. Si që bën VAS Tour Operator gjithmonë? Madje, natën e festimit dhe ndryrimit të viteve, do ketë edhe shumë animacione në hotel. Për të kaluar pra një fundvit të jashtëzakonshëm siç nuk e kemi kaluar ndonjëherë dhe duke zgjedhur pikërisht këtë vend që nuk do na mungoj as plazhi, as dielli, as aktivitetet e bukura. As spektakli, fishek zjarre, as gjithë. Kujfusni kaq shumë gjëra në vend kaq të vogël, mor si Malta. Të gjitha këto gjëra kaq shumë të bukura. Në fakt jam kurioz. Kemi harruar historinë, ju Marsele përmendët pak më parë. Malta shuhet për historinë e pasur që ka. Ka disa terma këtu që është Medina rrjedh nga fjala Medina, arabisht, që lidhet me pazarin dhe është qyteti vjetër, Ina, që për shpjegoj pak më përpara. Por kemi edhe në rrethinat e Maltës që është fjala Rabat. Rabat do të thotë periferi. Por në arabisht, është shumë interesante kjo, do të thotë vend qendrim për ushtarët. Dhe ka pasion vend qendrimi i ushtarëve për të mbrojtur kryeqytetin nga sulmet që mund të vinë. Ah, sa interesante. Ja ç'bën historia. Aty turistët mund të gjejnë pafund histori, kulturë, natyrë, zhytje, i kanë të gjitha. Prandaj kemi zgjedhur specifikisht atë destinacion. Nuk kam asnjë dyshim, Albert, dhe jam e sigurt që do jetë i dashur për të gjithë shqiptarët që do e zgjedhin si vendin për të kaluar pushimet e tyre të fundvitit. Në fakt jam pak kurioze duke qenë se Malta ka një sipërfaqe të vogël dhe mendojmë që mund ta vizitojmë të gjithën për një ditë. Sa mendoni ju që është e përshtatshme për të parë gjithçka në Maltë? Shiko, mund ta vizitosh të gjithën për një ditë, por nuk e kupton dot të gjithën për një ditë. E vërtet. Mund ta kishim bërë Maltën 31 dhjetor me një janar, por nuk do të ishte saktë. Prandaj e kemi zgjatur këtë fillim edhe për ta kuptuar dhe për ta shijuar si destinacion. Dhe jam e sigur që do e shijojmë të gjithë së bashku. Albert, të falenderoj pa fund për gjitha këto minuta. E di që je shumë i zënë dhe nuk dua të të marrë më shumë kohë. Faleminderit për të gjitha sqarimet dhe prenotoj tre vende për datën 29 dhjetor. Pa tjetër, po ju e keni Boeing, ju mund ta keni nga të doni, kështu që. Ke të drejtë. Qofse ngeleni keq do i keni tre vende. Faleminderit shumë Albert. Gjithë të mirat, fund të mbar. Mirupafshim. Faleminderit. Përshëndetemi me Albertin dhe vazhdojmë udhëtimin drejt Maltës pasi i morëm edhe të gjitha detajet, pasi kuptuat edhe se sa e thjeshtë është të shkosh në Maltë dhe të kalosh një fundvit të paharrueshëm. Dhe vetëm për kaq që duhet, vetëm VAS Tour Operator. Kështu që klikoni në VAS.pl të shikojeni të gjitha ofertat më të mira.